Nuk do të ketë rritje të çmimit të energjisë për popullatën. Kjo garanci është dhënë nga Ministri Energjetikës dhe Industrisë Damian Gjiknuri në ora intervistës përballë gazetarit Patrik Sadikaj. Megjithëse ka një tendencë të madhe për rritjen e çmimit dhe nga institucionet ndërkombëtare, ne e kemi bërë qartë që klientët tarifor dhe shtresat vulnerabël nuk duhet preken në asnjë mënyrë. Çmimi do të vijë duke u rishikuar në vitet në vijim kur të vijë koha saj mbasi të jenë kryer investime. Ministri Gjiknuri bëri të qartë se është duke u negociuar me Qezin për të mos shkuar deri në arbitrazh. Me Qezin po negociohet, akoma nuk ka një zgjidhje, ne duam të arrijmë një zgjidhje që është e pranueshme për ne nga pikpamja financiare, pra mos rëndoj financiarisht Shqipërinë, dhe nga ana tjetër të mobilizojmë institucionet ndërkombëtare në financimet nevojshme, gjë që po e bëjmë edhe kemi angazhim edhe nga Banka Botërore, edhe nga institucionet e ndërkombëtare për të investuar, për ta ristrukturuar këtë kompani, për ta riprivatizohet. Dhe në perspektivë do të jetë riprivatizim, po. Por nga ana tjetër kjo nuk do të thotë kurse si rikthim i kompanisë çeke në Shqipëri. Ne jemi duke diskutuar për një zgjidhje jashtë gjyqësore. Nëse gjëja do të shkojë në arbitrazh, arbitrazhi do kohën e tij dhe arbitrazhi ka gjërat papritura që nuk e di njeriu se si mund të jetë fundi. Zgjidhja pa arbitrazhin, pra pa procesin gjyqësor, e përfshin opsionin e rikthimit të kompanisë çeke? Jo, nuk e përfshin opsionin. Nuk po e negocion. Jo, nuk bëhet fjalë që të rikthehet kompania çeke. Ndërkaq në lidhje me Alp Petrol, Damian Gjiknuri bëri të qartë se po studiohet një skemë re privatizimi që do të përfshinte vetëm ndërmarrjen. Jemi duke studiuar strategjinë më të mirë për privatizimin e Alp Petrolit. Patjetër që nuk na duket normale skema e zgjedhur nga ish qeveria që të privatizonte Alp Petrolin me gjithë fushat e naftës, sepse fushat e naftës na duhet të atraktojmë investitorë serioz për të nxjerrë dhe nafta, fushat e naftës i përkasin popullit shqiptar, pra kombit shqiptar. Ministri Energjetikës dhe Industrisë u shpreh optimist për kërkimet për naftë në zonën e Shpiragut. Nëse ato do të dalin me sukses, atë rezervat e naftës në vendin tonë do të rriten dhe kjo industri do të zhvillohet edhe më tej.